Nxënës, dili për jashtë të gjithë. Dili nga uji. Dili nga uji të gjithë. A mundem unë? Dili të gjithë! A keni marrë parashutët me? Dili të gjithë! Etra, etra, shkoreta. O, po i ftoftë, o, zoti jem. Plazhës, do më thonë edhe këto, çdo 50 metra, ka një kante bërlogut. Besoj që një tu u bind. Çfarë na fak premium? Qam ki kop. Mos po më frynë era, son i vogël i lekësht hupi. A ne veç pak shumë do pak ma poshtë, që po të moj qëtu. Përshëndetje miqtë mi dhe shikues të shqiptarë që krejt nga Arlindi. Sot jena ardhë te plazha e Spillës, Spille plazha, ku një plazh rreth e rreth e rrethume, a di çka? Veç shtrengov, qashtu, edhe hec ka dole. Një plazh e rrethume rreth e rreth prej maleve, i kish pos dy resorte, dy hotele. Plazh me zoll timt, plazh e pastërt. Po fry ka fort. Që është vikend Shumë të shumë e frekuentume. Një farë fladi fenomenal edhe pse dilli është të nxeh kogja. U takum me këtë gjagjin gjatë rrugës edhe prezentimit plazhës Spilla. Spille. Spille. Në Okej, Spille. Spille. Tregom pse i thirre njerëz me dol prej detit. Okej, ne jemi një fondacion i gjuhëve të huaja në Shqipëri, nga Lushnja. Edhe kemi ardhur në një kamp me studentët, një kamp 3 ditor. Edhe patjetër ne e kemi program edhe detin, edhe lojët edhe gjithçka tjetër. Kështu që tash është koha e detit, po duke qenë pak dallg, patjetër ne do t'i lëm që të dalin, mos rri shumë kohë në ujë edhe të dalin nga deti për arsye për t'i mbrojtur fëmijët, sepse patjetër ka një program të vet. Okej. Tregom, qysh në farë forme e thirr? A më lësh me na e demonstru? Me këtë? Po, okej, thirre. Ej, okej. Nxënës, dili për jashtë të gjithë, dili nga uji. Dili nga uji të gjithë. Gjaxhi, mundem unë një sekund? Hajde, Kristian, dili nga uji. A mundem unë? Dili të gjithë! Dili të gjithë! Dili jashtë! A e kuptoni kosovarçen? A keni marrë parashutët me? Dili të gjithë! Etra, etra, shkoreta, falem. Nalo, nalo, se ki është i qiki lastum, nuk durohet. Është shumë, është shumë. Trujt zoti, faleminderit shumë. Respekte, ciao ciao. O, po i ftoftë, o, zoti jem. Edhe i lakt. Edhe i lakt. Edhe i lakt. Qull po të bëj ka. Nuk ish plazh shumë e gatë, ish plazh shumë e vogël, edhe Tiranësit ndoket e kanë larg një orë, 1 orë e 10 minuta, 1 orë e 15. Po dikur që i granë shpejt vjen edhe për gjysore. Uj i pastërt, po ju edhe shumë i cekt. Me do dollë, ka gjatë mëdhaja, po ma kisë që është të fry, janë dollë të mëdhaja. Një bar beach, dhe më thonë e ka... Një bar beach e paska. Midis plazhës, dhe më thonë edhe këto çdo 50 metra, ka një kante bërlogut, plazh e pastërt, ama sot paska kogja si shumë njerëz. Shikus ndëru me e hupi mikrofonin. Të nga mja hi shishës. Qa me në përgjithës? Ha? Qa me në përgjithës? Qa ka me menu, vlla, hiç s'menoj ne. Unë e mikrofonin të me kom, ky ta lip mikrofonin e vetë. Lepe, lepe. Dejsa ta lip ky mikrofonin, atë na vazhdojnë atë më thonë plazhën e këna dhe në fund. Jo, jo, po kush minimu? Jo, më shfarë, vetë hupi vetë ta gjenë. Atë na vazhdojnë, a? Qysh po njështë ka hup mikrofoni, Artan? Qysh po njështë ka hup mikrofoni? Jo, se di, vallaj, në të që e shisha, ka ranë, që të më ka ranë. Shishës ku ja hine? Po s'di ku ke shisha. E pse po nga na për plazhën? Po, ha? Live, ha të vazhdojnë, ana, dhe ta gjenë mikrofonin ke. Piti, ti kthena me dy mikrofona të shoha pe vrejnë, ishte shumë po vrejnë. A pi vrejnë dy mikrofona. O Artan! Artan! Talle! Qinena! Jo, na e këshërën vida, po s'mune me gjithë. Kuja, vish kuja hina shishës. Që të ja ke i shishës, pishtujt, nga qasajna. O, na mikrofon. S'ka të shëpur. Jo, pasha Allah që dje e gjetëm. Ne, shumë. Po, ha? Hera tjetër, këshërë. Juhu! Dhe! Qo! Vet, u më të mra mikrofoni, unë e mos luj me mikrofon, edhe tash e moj që shtë ndorë se sytë e ballit. Besoj që jeni tu u bind, çfarë na fak premium, kur gjithë që mëne çka din me mbo Arlindi me Bigin, po ju premtoj, shumë sinqerisht që kom ja u kthy këtë sen. Çka do me kthy me dhe? Mojen me. Çka do me kthy me dhe? Mos ma bot. Ja, ne jem jo falenderus, ndaj TS, ndaj sponsorave tanë jem shumë falenderus, kështu që thirr.com, shumë faleminderit që je bashkangjit në rrugëtimin tonë, edhe po kena internet komplet ekipa, ka do që po shkojmë për gardarob, Luxmeni që gjindet tek rruga B, çdo ditë po dokem ma ndryshe, ma ndryshe. E, sa i përket restoranteve në Kosovë, Shkoni në Kaçanik te restaurant Trofta është një super restaurant që e përgatit peshkun edhe ushqimet ma s'mirti në Kosovë. Sa i përket akulloreve, akullorja Neho, ta knaq shpirtin, ta, ta knaq xhepin se janë edhe të lira edhe të mira. Neho Ice Cream. Neho Ice Cream. Okej. E tjetra? Edhe tjetra është ADV. Çka? Kur do me thonë, s'ka mujt me thonë emrin e sponsorit cilin e kena për Prizrenit që është për adrenalin edhe për përjetimin me motor në maleve është baba cila është? Është. Më më falë. Cila është? OVD. Ja. ODV. Ja. A, adrenalin. M, OM. Ja. OTV Rent, o trop. A, OTV Rent, por zotin bë ma halal. Për që ata nështë i ke vrejt, Sarë, kom dosh me të falenderu, ja kom lu rendin Arlindit, së gjithë ja kom uqë nemën. Po, OTV, OTV Rent, të hojmë këtë zemrën, kur të krymë këtu në Shqipni, kena marrë dhe atje të ti me motorra. Nxënës, dili për jashtë të gjithë, dili nga uj, dili nga uj të gjithë. A mundem unë? Dili të gjithë! A i keni marrë parashutët me? Dili të gjithë! Etra, etra është koreta. O, po i ftoftë, o, zoti jem. Plazhës, do më thonë edhe këto çdo 50 metra ka një kante bërlogut. Besoj që jeni tu u bind, çfarë na fak premium? Qam kikop. Mos po më thujnë era, son i vogël i lekësht hupi. A ne ish pak shumë dorë pak ma poshtë, që po të moj qëtë. Përshëndetje miqtë e mi dhe shikues të shqiptarë që krejt nga Arlindi. Sot jena ardhë te plazha e Spillës, Spille plazha, ku një plazh rreth e rreth e rrethume, a di çka? Vish shtrëngo, shtrëng, çashtu, edhe hec ka dole. Një plazh e rrethume rreth e rreth prej maleve, i kish pos dy resorte, dy hotele. Plazh me zoll timt, plazh e pastërt. Po fry ka fort. Që është vikend shumë të shumë e frekuentume. Një farë flladi fenomenal edhe pse dilli është të nxeh kogja. U takum me këtë gjagjin gjatë rrugës edhe prezentimit plazhës Spilla. Spille. Spille. Në Spille.